Arrestohet një tjetër ish-kryebashkiak i PS-s, ja për çfarë akuzohet. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Ish-kryetari i bashkisë së fushë Arrestohet, Frantuçi, është vënë në prangat e policisë. Gazetari i Panorama TV, Ervin Leka mëson se urdhri për arrestimin e ish-kryebashkiakut socialist është dhënë nga prokuroria e posaçme. Ndaj tij rëndon akuza për veprën penale të shpërdorimit të detyrës.